أنس بن مالك رضي الله عنه ترقون تسحر زيد بن ثابت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة، فقلت كم كان بين سحورهما والأذان؟ قال قدر 50 آية. أنس بن مالك رضي الله عنه ترقون زيد بن ثابت كان جران سفير من بروفيت صلى الله عليه وسلم dhe pastaj janë quar për në namaz. E pyta Anesi, thot transmetusi, ose Anesi ka pyta Thabitin. Sa ka qenë diferenca ndërmjet syfyrit të tyre, pra syfyrit të profetit dhe Zejdit i Thabitit dhe ezanit? Tha aq sa mund të lexohen 50 ajete. Ndërmjet syfyrit të tyre dhe ezanit, do më thënë ikabetit, se edhe ikabeti quhet ezan, dhe jo ezanit që thiret në fillimit e agimit, kur hynë agimi, por ikabeti për falën e farzit. Këtë e shpjegon transmetimi tjetër, në cilin thuhet, se e shpyetu Anesi radhiyallahu anhu, kem kane bejne suhurihima wa dukhulihima s-sala, ala qadra ma yaqra ahadukum 50 aya. Sa ka qen koha ndërmjet syfyrit të tyre, dhe më dhe mbarimit syfyrit, edhe hyrjes në namaz, dhe më dhe namazin e sabahut, tha ajsa njëri për jush këndon 50 ajete. Kjo të regon që profetës sallallahu alaihi wasallam e vonon të shumë syfyrin, dhe vonimi i syfyrit si pas këtë hadithi është sunet, sepse është një veprimi profetës sallallahu alaihi wasallam. E vonon të profetës sallallahu alaihi wasallam me shokët e ti aj shumë syfyrin, sa që ndërmjet barimit syfyrit dhe hyrjes në namazin e farzit, fillimit të farzit, kishte aj sa mund të lexohen 50 ajete. 50 ajete për sa mund të këndohen, si pas Ibn Haxherit, këtu flitet për ajete jo të gjata, si ajete të surës Bakare, as për ajete të shkurtra, por për ajete mesatare. Dhe ajete mesatare, si pas gjithashtu shpjegimit të Ibn Haxherit, janë për shembull ajete të surës El-Haqqa. Surja El-Haqqa ka rreth 50 ajete, ose 50 ajete fiks. Dhe Ibn Haxheri thot, kjo sure mund këndohet për 4 minuta, një darajë, do më dhënë 4 minuta. Që i bie, si pas përcaktimit që ka bërë Ibn Haxheri, se ndërmjet mbarimit syfyrit, ka profetës sallallahu alaihi wasallam, dhe fillimit do mozit sabahut, ka pas 4 minuta diferencë, kohë. Pra, i bie që profeti sallallahu alaihi wasallam e ka mbaru syfyrin atë herë kur thirr ezanin. Ezani sabahut. Ka fal dy rekate sunet dhe ka hyrë xhami, ka fal farzin. 4 minuta. Unë kam bërë provë vet, kam kënduar surën El-Haqqa. Unë lexoj pak avash. Ka shkuar 6 minuta. Do më thënë, diferenca kohore nga barimi syfyrit edhe hyrë në mozën sabahut ka qanë aty ke 5 minuta, po themi maksimumi 10 minuta. Profetës sallallahu alaihi wasallam në namazën e sabahut, për shembull në ditën e xumah, ka kënduar surën Sejdë dhe surën Insan. Pra këndonë nga 60 dhe 100 ajete. Këto mund këndohen prafërsisht për 15 ose 20 minuta. Atëherë i bijet këtë qanë diferent koha nga agimi. Nga agimi. Deri në mbarimin e namazit sabahut, këtë qanë prafërsisht 20 dhe 25 minuta. Tani po të logarisim kohën si pas kalendarit, që thonë këta mas kalendarit.
Po të lësh syfyrin, atëherë kumbron kalendari. Mas 5 minutash falësh sabahun. Në ta zgjasësh sabahun, ai sa zgjasë profeti. Bëhen gjithsesi 20 minuta. 20 minuta pas kalendarit. A vëre, po mos ke dritë apo? A vërehen, a vëren fytyrën aty tjetër që e ke pranë në një vend që është pa dritë, për shembull xhami? A është përhapur drita? Po është përhapur. Kështu që profeti sallallahu alajhi wasallam vënon të syfyrin. Dhe ndërmjet syfyrit ti dhe fillimit të sabahut ka pas vetëm ajsa për të kënduar 50 ajete që janë prapërsisht 4, 5, 6 minuta diferencë kohore. Sa'd ibn Sa'd radhiyallahu anhu tregon. كنت أتسحر في أهلي ثم تكون سرعة بي كي حتى أدرك الصلاة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد. قلت أن هيا سفير ن شبنتيما. باستاي تو ديتويا تشيت كابيا نموزي مع جماعة مع النبي صلى الله عليه وسلم. دمدن نموزي الصباح او سبرتاكتوت كيو ني ترانسميتيم تيادر صلاة الفجر. بر تكاب shpejton dhe për të kap farzin me profetin sallallahu alajhi wasallam në xhami. Me të marrë syfyrin, me shpejtësi nisej për të kap farzin në xhami me profetin sallallahu alajhi wasallam. Se po të mos shpejton, shpejtonte, nuk e kapte farzin. Edhe kjo tregon që e vononi syfyrin. Dhe jo siç pretendojnë disa që duhet me marrë rezerva për çështjen e syfyrit, me ngron herët shumë, pastaj me pritet dhe ja gjysmëore, me fal namazin e farz. Ska ndodhur kjo në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij. Vonimi i syfyrit është i dasuletit. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka dhënë urdhër, ka thënë: "Ajilul fitra wa akhiru suhur." Shpejtojeni iftarin dhe vonojeni syfyrin. Në hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se dhe kjo është kuptimi hadithit, nga sunetet e profetëve, nga traditë atyre është, vonimi i syfyrit, shpejtimi i iftarit dhe vonimi i syfyrit. Andaj sillet një transmitim të sakt, enne ashabe Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, kanu shedden nasi të agjinën lil iftari, wa abtaahum suhura. Shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam ishin njerëzit që e shpejtonin më shumë iftarin dhe që e vononin më shumë syfyrin. Me ijma të sahabeve lejohet me ngrënë ushqim për sa kohë që dyshon në daljen e agimit. Nëse njeriu dyshon, ka hyrë agimi apo jo, është shfaqur agimi vërtet apo jo, lejohet me ngrënë. I lejohet besimtarit të hajë derisa të dalloj qartë agimin, derisa të marrë vesh që ka hyrë agimi. Nëse ka gabu, ka ngrënë gabimisht pasi ka pasdal agimi, ka menduar që ka natë, mirë po, pastaj njoftu që ke ngrënë pasi ka dal agimi. I quhet agjërimi apo jo? I quhet, sepse ky ka menduar që ka pas natë. Allahu i lartësuar ka lejuar të ngrënit dhe të pirit derisa të bëhet e qartë për ne, i qartë për ne agimi. Ka thënë vakulu e shrabu, hatta e të bejja në lekum në lkajtu lebjadu, minë lkajtu lësvedi, minë lfegjer. Hani dhe pini, derisa të bëhet të qartë për ju. Barsia e agimit nga rësira natës. E sa të bëhen këto të qartë për ju, hani dhe pini. Dhe përsa kohë që nuk është e qartë për ne agimi, na lejohet hamë dhe të pimë. Prandaj shokë të profetës sallallahu alaihi wasallam ka thënë hani përsa kohë që dyshoni. Është transmetuar kënë nga Ebu Bekër Siddiq, nga Umar ibn Khattab, nga Abdullah ibn Umar, nga Abdullah ibn Abbas, nga Ebu Hurera. Kull ma shekekt, ha përsa kohë që dyshon. Njëri nga shokët e profetit u thonja dy vetave, vështroni agimin. Ishte kupën e ujit për të pirë. Njëri për tyre tha ka dal agimi, tjetëri tha jo,
e piu. Sepse ishte situatë dyshimi. Nuk ishte i bindur që ka dalë agimi. Madje, nëse gjones, në madje nga hadithi që përmenda pak ma përpara, dhe që përmenda mësimin e djeshëm, hadithi i Abdullah ibn Umejt, radi Allah anhu, që Abdullah ibn Umi Mektum që thriste ezanin mas i hynte sabahu, mas i, do më thënë, kur shfaqe agimi vërtet, thriste ezanin e hyrjes e kohës së sabahut. Nuk e thriste ezanin vetëm se mas i njerëzit i thoshin asbahte, asbahte, umdhive, umdhive. Kjo të regon. Dhe profetit sallallahu alaihi wasallam e ka lejuar me ngrënë deri sa me gjuha ezanin e hyrjes së kohës së sabahut. Ka thënë dhe hani dhe pini deri sa të gjoni ezanin Abdullah ibn Ummi Mektumit. Kjo thriste mas i njerëzit i thoshin umdhive, umdhive. Kuptohet që njerëzit do të hanë deri sa të gjoni ezanin e tij. Shka të regonë se nëse njeriu ha, masi ka dalë agimi, pa marrë vesh që ka dalë agimi, ati i lejohet. Ati ushimi i lejohet dhe agjërimi i quhet i sakt. Në qoftë se njeriu ka enën e ushimit në dorë, është duke ngrënë ushim, ndërkohë që dëgjon ezanin e sabahut, ezanin që thirret kur hyn koha sabahut, që të regon hyrë në kohës së sabahut. Le të vazhdoj ushqimin. Le të vazhdoj, për shembull, ka kupën ose enën ose gotën e ujit në dorë, gotën e qumshtit në dorë. Le të vazhdoj, le ta plotësoj. Shumë sot në hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam, Ebu Hurajra radhiyallahu anhu ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha sami'a ahadukum an-nida" والإناء بيده فلا يضعه حتى يقضي حاجته به نسى دنيوري për jush dëgjon ezanin ezanin që thirret kur hyn koha sabahut dhe ka në dorë enën e ushqimit ose kupën e pijes të mos e lër atë derisa mbaroj punë për sa kohë që nuk është gop ka nevojë me pi ujë ka dje nevoj për të ngrënë ushqim, le të vazhdoj ushqimin. Kjo është sunet e profetit sallallahu alaihi wasallam, kështu ka këshilluar profetit sallallahu alaihi wasallam. Po si bëhet harmonizimi me këtë hadith dhe ajet Kur'an që thotë hani dhe pini, deri sa të daloni, barsine ditës nga arsira e natës, dhe se të bërë të dalushëm për ju, bërësia ditës nga rësira natës. Themi ajetin dalon të fillosh ushqimin. Nëse njëriu vëren agimin, nuk duhet të fillojnë nga ushqim. Duhet të heqdorë nga ushqimin. Dalohet ushqimin. Ndërsa në qovë se ka pas fillu ushqimin para se me dalë agimi, dhe kur del agimi, ose kur gjon e zanin, e hyrës kohë sabahut, është duke ngrënë, le të vazhdoj ushqimin nëse ta plotësoj. Ka gotën në dorë. Është duke pi. Le të vazhdoj, le ta pi. Ka kafshatën e ushqimit në gojë, si pas disa medhebeve, nëse gjën e zanin, e sabahut, dhe ke kafshatën në gojë, hidhe, thot. Dhira nga goja. Se prishet agjërimi, po kjo është e vërtet. Kjo hadith të rëgon që duhet me e përcjellë. Ska gjë. Atëhere, suneti profetit sallallahu alaihi wasallam, qëndrimi shokut profetit sallallahu alaihi wasallam, hadithi fundi që përmenda, tregojnë që kjo fe është tolerante. Prandaj ka thënë profetit sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithu bil hanifiyyati samha. Unë jam dërguar me fen tolerante, të lehtë. Çështjet e fikut, tek rregullat, feja jonë është e lehtë, është tolerante. Tolerante në çështjen e syfyrit, tolerante në çështjen e iftarit, me çel herët, edhe në përgjithësi në rregullat e fesë janë të lehta dhe nuk janë të vështira. Allahu thotë në Kur'an, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allahu lartuar do për ju të lehtë dhe nuk do të vështirë. Kështu ata të cilët e kanë vënë syfyrin herët, për shembull gjysmëore, 35 minuta, 20 minuta në herët, në kalendar, i vën njerëzit në vështirësi. Bën një bidat në fe,
dhe i vën njerëzit në vështërsi, plus që ngatërroi dhe njerëzit për çështjen e namazit sabahut, se njerëzit mendojnë që ka hyrë koha e namazit sabahut, domethënë atëherë kur shnohet imsaku në kalendar dhe falen namazin sabahut para kohë, e kështu nuk quhet sabahu. Pra shnimi i imsakut herët ka shumë probleme. Është bidat, natyrisht njerëzit për çështjen e faljes së namazit sabahut dhe e falin namazin herët dhe nuk u quhet namazi, bën që njerëzit mos zbatojnë sunetin duke ngrënë syfyr vonë, por i shtyr njerëzit që të hanë syfyr herët, i vën njerëzit në vështirësi, pasi feja është e lehtë. E lusë Allahun që ti bëjtë të dobishme këto që u thash, Allahu shpërblejme të mira, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam, wa baraka ala nabijina Muhammad.